Rruga e pa asfaltuar nuk është problemi i vetëm që kanë. Këta banor në rrugën Arben Ukshini në Hajvali janë në hall të madh me ujrat e zeza që tash e më shumë se një muaj kanë dalë në sipërfaqe. Pe mas lufte i kem këtu që të kushte, që të holle. Fëmija jonë shkojnë në përloq, në për kanalizim, në për terra, asë një drica kërkon, nuk e dhjau pjesë e Prishtine si kur mësë me konë Kosovë heqna. Shqetësimin më të madhe kanë për fëmijët e tyre të cilët luajnë aty. Mund më shfaqë edhe një smuqë, sigurisht që mund më shfaqë, që se ka përqenë fëmijës, ka përqenë kërkat rrugës tjetëre. Edhe mos mund e kush asambalon të smund marrë me marrë kërkonin. Banorët e rrëth 60 shtëpive të kësaj lagje, disa heri ju drejtuan komunës, por nuk morën as edhe një përgjigje nga ta. Kërke se jo me në gjithë që kanë edhe me shtu rrugën kësë, dhe su në kajtë ajvalije që është. Që tri hermi konë komunë, kretë, bahola, ndërë kësë në ka morë. Por drejtori investimeve kapitale Gzim Mehmeti në komunën e Prishtinës, thot se në këtë rrugë investime nuk janë bërë, nga se disa shtëpi janë ndërtuar në trasen e rrugës kryesore. Shtëpi që thot janë ndërtuar shtëpi në rrugë, ku është e planifikuar, dësa pjesat e të rrugë e gëzëtusë është në prona private, që nuk kuptan se pa marveshje me pronarët e prona private, edhe në këtë rast tangimin që është bërë, dhe thëtë do të eliminohen këto pengesa, atëherë komuna e Prishtinës të gatshme dhe me njerë mundet të fillojmë me ndërtimin e kësaj rrugës, se në kupton e ndërtimin e kanalizimit fekal dhe atmosferik. Mehmeti shtoj se janë të gatshëm të intervenojnë me njëherë pas marveshjes me banorët. Këtu, ndërsa, ne kemi